një fjalë rasti për të ruar 16 qershorin ditën e shërimit të Valisheve, vendit ton. Kemi presim. Të nderuara familje dëshmorëve, invalidë veteran, të nderuara nije Malisheves, të nderuara psat që një të sët këngëtorë të gjithë të praneshëm. E kam të para vete të Recep Kunduzin ka orë prej Turqinës, ka në shqiptari ju anë nuk o tërk, për e ka kalu gjysën e jetës atje dhe gjysën të, edhe ka orë më në përshëndet, njeve falendrej shumë. Para dy jetë e ka sjen një asombel nga Turqinja këtu, në sigurisht të kujtuhet. Unë e sëtë e kam përnderë që du të ju rej ditën e dëshmorë dhe ditën e shërimit komunës Malisheves, urime shumë. Gjithë në urime, një herë të urime dhe festa Bajramit, gjithëherë festoshi, gjithëherë këndoshi edhe mbas e ndalë një kongë. E bona menë parës kur filloj me roshi. Tësë gjithë ata dëshmorë të tonë, në demja shari, figura të në emnat e dëshmorë të tonë që në të shënumë këtu, nuk i ka dalë asë buar asë sivi. Asë kongën e jujës dhe të nërë asë buar asë sivi, vazhdojni me kongë të juja, festojnë një këzënë urinje Malisheves, urime po që fatë jetë gjotë, urime suksese, gjithat mirat për juve. Selam në lekem, lazni e në vëtra. Për e këftë Ramazane, për e këftë Vitër Bajrame, e për e këftë ditë e shërimit, mas pare dëshmërët e familjeve, Allah e Allah është unë e harë e sebebë tynë në jemi këtu. Këta dëshmërët mos me konë në sotë si jemi, si shmi konë këtu. Mas pare familja dëshmërëve mos mërzite, kur vata me ka në jetën, ata shëhit nuk janë ndekën, janë gjallën. Pse gjallën? Gjithë të atëri këtu, këtë ushtarin e jo, këtë kinë me matë Kosovën ju. Rënan Tyrki i kom pas të rrides, kur ju më shkuë, në ashtë asë vëdishtë që më përshë mirë bashkëvëllë, veshë më në bëha dhalë. Pasë të gjashtë e një me shku në Tyrki, që gjashtë të tri vetë janë të jetu në Tyrki. Falem dherët shumë kërëtarët, u bo sebeb në kafi në kabodave të të, isha Allah, për hajë kë dita e shtirimit, për hajë kë Kosovës, kërko shqiptarë, kërko mjështëman, Allah e Allah është u dhe në aerit, mështë të harëni se e kini një shri atje në brusë. Falem dherët shumë kërëtarë, këmë Allah. Ashtë koha e kongeve e lojes, urnëni vazhdeni, së është koha fjallë besed, është koha gëzimit e lirisë tënë, koha t'i kënojnë dëshmorëve tanë, t'i kënojnë lirisë Kosovës, urime, urime, shumë urime. Urime.